kurse edhe e kishte bërë të qartë dhe e kishte paralajmëruar, mazhoranca socialiste nuk ka nguruar të propozoj në konferencën e kryetarëve datën 1 tetor në seancë plenare për miratimin e ndryshimeve kushtetuese, të cilat lidhen me ndryshimet në kodin zgjedhor, çështja e listave dhe koalicioneve parazgjedhore. Sikurse dihet, ishte paravon një afat kohor për të gjetur dakordsinë për këto dy çështje me opozitën parlamentare dhe atë jashtë parlamentare në tryezën e Këshillit Politik deri në datën 30 shtator. Për më tepër unë do të kem Yuxhin Mustafaraj në lidhje të drejtë për drejtë. Yuxhin, përshëndes. Përshëndetje, Juli. Përshëndetje, çfarë është diskutuar dhe si u mor vendimi? Në fakt ka një vendim të marrë në mbledhjen e konferencës kryetarëve që ka përfunduar pak më parë, ka një vendim i cili, ashtu si që thatë edhe ju, majoranca e kishte paralajmëruar dhe në fakt edhe Damian Gjiknuri e tha një ditë më parë pas mbledhjes së tryezës së Këshillit Politik se shumica nuk do të presë pafundësisht propozimin apo një draft nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, por do të avancojnë kuvend duke qënë se tashmë kemi një datë të zgjedhjeve tashme parlamentare që është e diela 25 prillit e vitit tashëm dhe për këtë arsye duhet që të si pas shumicës duhet që palët të avancojnë sa i takon ndryshimeve të fundit që do t'i bëhen kodit zgjedhor. Më konkretisht, në mbledhjen e konferencës së kryetarëve është vendosur që në ditët e ardhshme në kuvend në Komisionin e Ligjeve të diskutohet mbi draftin e Partisë Socialiste dhe draftin e deputetes Rudina Hajdari sa i takon ndryshimeve në kodit zgjedhor, më specifikisht për çështjen e listave dhe formulimin e koalicioneve parazgjedhore dhe në seancën e datës 1 tetor, shumica do të votojë këto ndryshime të kodit zgjedhor pas kalimit të tyre në Komisionin e Ligjeve. Ditën e sotme pritet që 28 deputet Partisë Socialiste të hedhin firmën mbi ndryshimet e propozuar nga majoranca për kodin zgjedhor dhe të depozitohet në kuvend propozimi që është bërë publik tashmë dhe është paraqitur edhe në tryezën e Këshillit Politik nga Damian Gjiknuri, ndërkohë që gjithashtu ditën e sotme pritet që në kuvend të vi edhe drafti i deputetes Rudina Hajdari. Në ditët e tashme do të diskutohen këto dy drafte, të cilat kanë mos përputhje sa i takon mënyrës se si konceptohet në fakt renditja e kandidatëve në listën e fletës votimit. Partia Socialiste kërkon që të jetë kryetari i partisë ai që të rendisë kandidatët nga i pari deri në numrin që një qark ka në sasinë e deputetëve dhe të jetë zgjedhësi që të votojë fillimisht forcën politike, koalicionin dhe më pas të zgjedhë midis kandidatëve që janë paraqitur në atë fletë votimi. Vetëm nëse një nga kandidatët e përzgjedhur nga zgjedhësit të i kalon mesatarën e votave të kandidatëve të paraqitur nga forca politike, ai mund të hyjë në parlamentin e Shqipërisë dhe mund të zvendësoj të fundit fitues në listën e përcaktuar nga kryetari i partisë. Ndërkohë që Rudina Hajdari ka propozuar një tjetër formulë e cila lidhet me një renditje alfabetike të zgjedhësve ku 100% e listës pas momentit që shqiptarët do t'i drejtohen kutive të votimit, vinë në parlament nga vullneti i zgjedhësve. Për këtë çështje do të diskutohet në Komisionin e Ligjeve në ditët e ardhshme, ndërkohë që në 1 tetor shumica pritet të votojë në parlament ndryshimet e fundit për kodin zgjedhor. Ndërkohë, nga ana tjetër, opozita vazhdon të këmbgul tek 5 pyetjet e saj drejtuar OSB Odirit, por pa paraqitur ende një draft. Pas ditën e djeshme, në takimin që Basha ka patur me aleatët, është folur në fakt për një lloj amendamenti. Konkretisht, ke dijeni se për çfarë bëhet fjalë dhe a do të jetë një amendament, le të themi në formë që do të formësohet si draft më pas për ta paraqitur në tryezën e Këshillit Politik? Apo ka këmbgulje të qartë që jo, që opozita do të vazhdoj të drejtohet vetëm OSB Odir? Është e vërtet, Juli, në fakt në mbledhjen e një dite më parë midis kreut Partisë Demokratike, Lulzim Basha dhe aleatëve të tij, është diskutuar mbi qëndrimin që opozita duhet të mbajë në tryezën e Këshillit Politik kur kanë ngelur edhe afro një javë deri në momentin që këto ndryshime do të kalojnë në parlamentin e Shqipërisë. Disa prej aleatëve kanë kërkuar zotit Basha që edhe si kundërshti për të qenë le të themi fair me opinionin publik ku opozita ka treguar se nuk
e mbështet këtë formulë të propozuar nga majoranca për aq kohë sa ajo nuk i hap 100% listat e kandidatëve për deputet, por ja lë sërish vullnetit të kryetarëve të partive që të përcaktojnë në masën më të madhe deputetët e Kuvendit të Shqipërisë. Për këtë arsye është kërkuar që edhe opozita të dalë me një draft të saj dhe ta prezantojë në tryezën e Këshillit Politik. Mbetet për tu parë nëse ky draft do të hartohet dhe më pas do të thirret një mbledhje e radhës e Këshillit Politik ku opozita të prezantohet me këtë dokument ku, sipas asaj që zoti Basha ka deklaruar publikisht, një formulë e preferuar nga opozita është një formulë e cila hap 100% listat dhe kandidatët renditen fletën e votimit në rendin alfabetik. Ndërkohë që një ditë më parë, pas mbledhjes së tryezës së Këshillit Politik, i pyetur për këtë çështje, i mandatuar i Partisë Demokratike Oert Bylykbashi deklaroi se drafti i Partisë Demokratike janë ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor të miratuar në 5 qershor, ku majoranca u zotua se nuk do të bënte ndryshime të tjera pa konsensusin e opozitës. Dhe në fakt, ky është debati më i madh në momentin që flasim midis majorancës dhe opozitës, ku kemi një marrëveshje që i uli fillimisht palët në 14 janar të këtij viti për të dakordsuar në një tryezë e cila u quajt tryeza e Këshillit Politik dhe më pas një marrëveshje e nënshkruar në 5 qershor në praninë e faktorit ndërkombëtar ku palët ndryshuan shumë elementet kodit zgjedhor dhe u zotuan se nuk do të ketë ndryshime të tjera. Më pas pati ndryshime kushtetuese të cilat rrjedhimisht imponuan edhe këto debate të reja sa i takon çështjes së listave të hapura, por edhe formulës së koalicioneve parazgjedhore. Okej, okay, meqense jemi tek formula e koalicioneve parazgjedhore, Eugene, aleatët e Bashës ditën e djeshme kanë diskutuar për fillimin e grupimeve në tre koalicione. Ka ndonjë lloj garancie opozita nga gjithçfarë është diskutuar që do të vazhdojnë të funksionojnë koalicionet apo është një lloj sfide, le të themi, që i hidhet majorancës në tryezë? Julin, fakt, opozita për aq kohë sa është vendosur jo pak herë në vendime përballë faktit të kryer, pra ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut ishin një vendimarrje e cila nuk u pëlqye nga opozita, por për aq kohë sa ajo është votuar në parlamentin e Shqipërisë, do duhet të zbatohet. Edhe në rastin konkret, kur ka një draft të bërë publik nga ana e majorancës, e cila imponon një formulë totalisht tjetër nga ajo që kemi aktualisht të grupimit të forcave politike në koalicione, edhe opozita, pavarësisht se ka kundërshtuar dhe vjen të kërkojë që të mbahet formula aktuale e koalicioneve, ka nisur lëvizjet e saj për të përgatitur në rastin se këto ndryshime të kodit zgjedhor do të miratohen ashtu siç është vendosur tashmë në konferencën e kryetarëve në 1 tetor. Nuk bëhet fjalë për grupime politike të cilat mblidhen dhe paraqiten në fletën e votimit si një koalicion i përbashkët, por bëhet fjalë për alat të opozitës të cilët mendojnë se nëse do të votohet në 1 tetor kjo formulë e koalicioneve të grupohen në listat përbashkëta. Marim një rast që Partia Demokratike mund të ftojë në listën e saj me të cilën do të paraqitet në zgjedhjet e ardhshme disa prej aleatëve, ndërkohë që Lëvizja Socialiste për Integrim mund të formojë edhe ajo listën e saj ku sërish mund të bëhen pjesë aleatë të tjerë të koalicionit opozitar me qëllimin e vetëm që të maksimalizojnë votat opozitare. Ka një eksperiencë në fakt e cila duhet përmendur dhe e kemi treguar edhe më parë, është eksperienca e vitit 2017. Sipas opozitarve, ajo lloj formule ku i grupoi forcat politike të opozitës, e cila për hir të vërtetës është e vetmja që ka një koalicion opozitar pasi Partia Socialiste edhe në vitin 2017, edhe në zgjedhjet e vitit 2021 do të hyjë e vetme në zgjedhje përballë koalicionit opozitar, e vetmja që dëmtohet, nëse mund ta themi në këtë mënyrë, është koalicioni opozitar. Dhe për këtë arsye, duke pasur eksperiencën e vitit 2017, opozitarët janë duke kalkuluar mënyrën se si mund të maksimalizojnë votat e tyre në mënyrë që të mos ketë, le të themi, asnjë vot të çuar dëm në zgjedhjet e vitit 2021. Por duhet kujtojmë që në vitin 2017 pati pak kënaqësi brenda Partisë Demokratike për shkak të përfshirjes në listë për bashkët edhe të krerëve të partive aleate dhe zoti Basha këtë e ka shumë të qartë. Shohim se si do të jenë reagimet
dhe se si do të veprojë, sepse i hiqet mundësia dhe shansi zyrtarëve të tjerë të Partisë Demokratike ose të zgjedhurve të tjerë të Partisë Demokratike për të kandiduar. Ndërkohë, na ndan vetëm një javë nga fundi i shtatorit dhe nga fillimi i tetorit. Në deri në 30 shtator pret majoranca dakordsinë opozitës. Në datën 1 tetor, sikurse vendosi konferenca e kryetarëve, gjithçka votohet në sallën e kuvendit të Shqipërisë. Nga ky është vendimi i majorancës, por kemi një opozitë parlamentare. Rudina Ajdari është kundër. Nuk e dim se si janë pjesa tjetër e deputetëve të opozitës parlamentare. Pyetja është sa ndikon vota e opozitës parlamentare në këto ndryshime të kodit zgjedhor që kërkon të bëjë majoranca. Kërkohet vot e maksimalizuar apo me vot të thjesht majoranca mund të marrë çdo gjë. Pa u ndalur pasaj tek çështja se sa majoranca ka nën vetë deputet të opozitës parlamentare për të marrë atyre votat. Po flas parimisht. Në fakt, Juli, përpara se të hynim në një lidhje dhe sigurisht që do ta kemi në edicionet e tjera informative, unë kontaktova me disa prej deputetëve të opozitës parlamentare. Një prej tyre, deputeti Alban Zeneri, më konfirmoi se vota e tij dhe e disa prej kolegëve të cilët janë pjesë e grupimit politik demokrat do të votojnë kundër propozimit të depozituar nga Damian Gjiknur në tryezën e Këshillit Politik, një draft i cili pritet të mbërrit ditën e sotme edhe në Kuvendin e Shqipërisë dhe më pas të kalojnë Komisionin e Ligjeve. Por eksperjenca ka treguar që majoranca gjithmonë në pas rikonfigurimit të parlamentit pas djegjes mandateve nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk e ka pasur shumë të vështirë për të siguruar votat në parlament, ndonse votimi i kodit zgjedhor sigurisht që kërkon një shumicë të cilësuar dhe për këtë arsye do duhet që të negocioj apo do duhet që të bind edhe përfaqësues të tjerë për të socialistëve apo deputetëve të cilët tashmë i kanë bashkuar votën me majorancën e Partisë Socialiste. Eugjin, falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim nga Kryesia e Kuvendit të Shqipërisë. Ishte Eugjin Mustafa Raj.